Sot, gjithçka është tashmë e zgjidhur. Jam i lumtur dhe mirënjohës sepse gjithçka në jetën time është zgjidhur. Jetoj në paqe sepse çdo situatë tashmë ka gjetur rrugën dhe zgjidhjen e saj. Nuk mbaj asnjë ngarkesë, sepse gjithçka është tashmë e zgjidhur. Eci i lehtë, i çliruar në jetë, çdo shqetësim është larguar. Gjithçka gjithmonë funksionon për mua, gjithçka punon gjithmonë në favorin tim. Çdo gjë në jetën time shpaloset në shërbim të së mirës time më të lartë. Jam i lirë dhe çdo situatë në jetën time ka gjetur zgjidhjen e vet. Jam në paqe, sepse e di që çdo pyetje ka një përgjigje në jetën time. Faleminderit, faleminderit, faleminderit.